Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të diskutojmë gjërësisht se i përket veprimeve dhe kompetencave që tashmë ka gjykata kushtetuese mbi çështje të rëndësishme siç është shëmbjet e teatrit kombëtar, zgjedhjet lokale, por edhe shkarkimi i presidentit. Detajet i diskutojmë me avokatin Ledio Braho. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Braho, pa diskutim dita e sotme pritej për të krijuar kështu seancën e radhës nga gjykata kushtetuese në raport me pretendimin e presidencës apo më saktë me ankimimin që kishë bërë presidenti në gjykatën kushtetuese për shëmbjen e teatrit kombëtar. Ne kemi ndjekur gjithë procesin dhe gjithë historikun apo rrugtimin e shëmbjes së teatrit kombëtar, ndërsa ende duket se ka një ngërç. Çfarë ndodh? Atëherë, historia e teatrit kombëtar patjetër që do ishte një nga patatet nxehta në gjykatën kushtetuese dhe fakti që gjithmonë është kërkuar që gjykata kushtetuese të kthehej në funksionalitet kishte të bënte pikërisht me çështje si kjo e teatrit kombëtar. Sot u vure e që të paktën nga deklarata që bëri këshilltari juridik i presidentit Republikës, që ka pasur një shtesë në objektin e kërkimit, dhe shtesa ka të bëjë pikërisht me përfshirjen në objektin e gjykimit të gjykatës kushtetuese dhe të vendimit të këshillit bashkiak, i cili ka vendosur për prishjen e teatrit kombëtar. Ndaj është shumë e rëndësishme që të shqyrtohet dhe kjo pjesë, nëse ka element antikushtetues, patjetër që gjykata kushtetuese është kompetente për ta gjykuar këtë çështje. Pa tjetër, me sa dëgjova, ka dhe një kërkesë që është shumë e rëndësishme që ka të bëjë me pezullimin e procedurave të mëtejshme për ndërtimin në këtë pasuri, që është pasuria ku ka qenë trolli, ku ka qenë ngritur teatri kombëtar, pra një sër elementesh që gjykata kushtetuese duhet i japi përgjigje. Patjetër që është një çështje shumë e rëndësishme, duhet kemi parasysh që në lidhje me çështjen e teatrit kombëtar nuk ishte vetëm një reagim nga trupa e teatrit kombëtar, por pati një reagim mbar qytetar, pati protesta në lidhje me këtë çështje, pra ishte një çështje që kishte të bënte me simbolikën e qytetit Tiranës, por patjetër dhe shumë e rëndësishme për demokracinë në vend. Duhet kemi parasysh që reaguan një sër organizatash ndërkombëtare, pra pati reagime të shumta, dhe duhet themi që dhe mënyra prishjes, mënyra si u veprua nga policia e shtetit, nga IKMT-ja, linte shumë për dëshiruar. Këtu duhet kujtojmë që ka dhe një sër kallëzimesh penale që janë depozituar në SPAK apo në prokurorinë e rrethit gjyqësor të Tiranës lidhje me këtë çështje dhe ende nuk ka një përgjigje në lidhje me hetimet. Pra është shumë e rëndësishme vendimarrja e gjykatës kushtetuese. Lidhje pra, me çështjen e teatrit kombëtar. Paralelisht, Braho, me seancat të cilat zhvillon gjykata kushtetuese dhe nga ana tjetër edhe me ato hetime që do duhet të kryej SPAK. Në fakt nga hetimet nuk është se ka ndonjë transparencë në lidhje me veprimet e kryera deri tani nga ana e SPAK-ut apo prokurorisë rrethit. Dim deklaratat shumëta të përfaqësuesve të Aleancës për mbrojtjen e teatrit kombëtar, por nuk kemi ndonjë përgjigje në lidhje me hetimet nga SPAK. Ndaj nuk mund të bëjmë deklarata për të çështje, patjetër që është një hetim që nuk kishte pse zgjaste kaq shumë. Dokumentacioni ka qenë i gjithë aty, duke filluar nga vendimarrjet e qeverisë, nga vendimarrjet e Këshillit Bashkiak, që është dhe kjo që është ngritur sot në Gjykatën Kushtetuese. Pra është një procedurë hetimi dokumentare, ndaj nuk e kuptoj sepse ka zgjatur kaq shumë. Por nuk është hera e parë që SPAK apo dhe prokuritë e tjera marrin në të gjithë kohën maksimale që lejon kodi i procedurës penale për të kryer hetime. Jo vetëm për këto çështje, por edhe për çështje të tjera që janë çështje të thjeshta që mund të hetohen brenda afatit 3 muajor, për ditë hasim në gjykata, në prokurori, procedime penale që zgjasin pafundësisht. Së pari për shkak të mungesës së prokurorëve për shkak të reformës në drejtësi dhe së dyti për shkak se një prokuror e nis një dosje më pas shkarkohet nga vettingu, e merr një prokuror tjetër dhe kjo konsiderohet si arsye mjaftueshme për të shtyrë një hetim apo një procedim penal. Çka për mua patjetër që cënon të drejtat e lirisë themelore të njeriut, pasi askush nuk kap se mbahet në tim për vite të tëra, vetëm sepse organi prokurorisë nuk ka burimet e mjaftueshme njerëzore për të kryer hetime. E njëjta gjë ndodh edhe me këtë çështje, patjetër që këtu për shkak të përfshirjes në hetime ose më saktë akuzave që janë ngritur nga kallëzuesit për persona me të një niveli të konsiderueshëm politik, këtu bëhet çështja dhe më problematike, sepse duhet kemi parasysh që ende sot SPAK nuk ka marrë në akuzë asnjë peshk të madh
të politikës shqiptare. Sekundër është proklamuar për gjatë gjithë kohës peshqit e mdenj. Por, pikërisht në këtë moment, nëse do të kemi një përfundim të hetimeve të SPAK, në çdo kohë dhe nga ana tjetër vijon procesin gjykatën kushtetuese, interferojnë tek njëra tjetra, pra po themi vendimi apo hetimet përfundimtare të SPAK, ndikojnë tek një vendim që mund të japë gjykata kushtetuese dhe ana sjelltas? Pa tjetër që mund të kenë lidhje me njëra tjetër, si të mos në qofë se merret një vendim i gjykatës kushtetuese që do konstatoj cënimi një procesit regull ligjor apo shkelje tjera kushtetuese, pa tjetër që ato do të ndikojnë sepse është provë për SPAK-un apo për prokurorinë e rrethit, ndërkohë që po njëjta gjë vlen edhe në rastin e hetimeve penale, por duhet kemi parasysh që një proces penal që të shërbejë si provë në gjykatë kushtetuese apo në çdo gjykatë tjetër, duhet të jetë vendim penal i formës prerë. Dhe duke parë se si funksionon drejtësia, se sa kohë merr drejtësia për të dhënë një vendim në formës prerë që shkon deri 5 vite, 6 vite, mos në më shumë, është vështirë që procesi penal të shërbejë si provë në gjykatë kushtetuese. Ndërkohë që janë asjellta patjetër që mund të jetë shumë e rëndësishme për procesin penal. Është qartë. Megjithatë, nuk është e vetmja patate e nxehtë sikundër juhet quajtët në kryet fjallës tuaj qështja të atrit komptar, pasi për gjukatën kushtetuese, apo qofte dhe për opinionin publik, pasi kjo e fundit, ka për të diskutuar, ka për të shqyrtuar po ash me kujdes edhe zjedit lokale të 30 qershorit vitin 2019. Në kushtet ku kemi një opozit tashmë, e cila trumbeton dhe anatemon dhe akuzon për gjatë gjithë kohës majorancën aktuale për vjetit të zjedhjeve dhe për një proces jo i legjitim, sa i lehtë dhe sa i vështirë. Pra si do tjetë raporti i ftohtë shmërisë në gjykatës kushtetuese? Gjykata kushtetuese ka njoftuar që me 23 qershor do nisi seancë publike në lidhje me zjedhjet e vitit 2019, zjedhjet vendore. Do të gjykojnë lidhje me kushtetueshmërinë e këtyre zgjedhjeve, pra kanë qenë zgjedhje kushtetuese apo jo. Ky është një proces i iniciuar nga shoqata e bashkive, që po ashtu pati disa të reja së fundmi në lidhje me zgjedhjen e një kryetari të ri në këtë shoqatë. Unë shpresoj që mos ndikojmë procesin kushtetues, pavarësisht që gjykata kushtetuese e ka mundësinë që ta gjykojë këtë çështje tashmë, pavarësisht vullnetit të shoqatës, pra aq kohë sa kërkesa është depozituar. Patjetër që do jetë një çështje shumë e rëndësishme, vendimarrja e gjykatës kushtetuese është shumë e rëndësishme edhe për ato bashki që sot janë pa kryetar të zgjedhur, nëse referohemi dhe lajmit të parë në lidhje me një nga kryetarët e bashkive që është konstatuar që është në shkelje të ligjit për dekriminalizimin, në qoftë se kjo do të vërtetohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pra në qoftë se do i hiqet mandati si kryetar bashkie, patjetër që do i shtohet numrit bashkive që sot janë pa kryetar bashkie, siç është Bashkia Shkodër, Bashkia Vorë, Bashkia Durrës, nuk e di nëse kanë një tjetër, po të gjitha këto janë shumë të rëndësishme, pavarësisht vendimarrjes së gjykatës kushtetuese, si në rastin e pranimit të kërkesës, ashtu dhe në rastin e refuzimit, të paktën në këto bashki do të bëhen zgjedhje të parakoshme. Pra kjo është shumë e rëndësishme, se bëhet fjalë për bashki të mëdha, nëse flasim për Shkodrën, Durrësin dhe Vorën, janë bashki të mëdha dhe patjetër që do të jenë tregus sa i përket zgjedhjeve. Gjithsesi, unë gjithmonë kam qenë i mendimit që zgjedhjet e 2019-s kanë qenë problematike, sidomos në të gjitha ato bashki ku ka garuar vetëm një kandidat i vetëm. Për mua në të gjitha këto bashki është cënuar parimi i votës së fshehtë, sepse në momentin që ka qenë vetëm një kandidat, vota është e identifikueshme. Dhe të gjitha këto patjetër që sjellin problematika kushtetuese dhe mund të ketë ka arsyetime, ka argumenta për gjykatën kushtetuese. Gjithsesi është për të parë, nuk duhet parajgjuar vendimarrja, por duhet kemi parasysh që balancat në gjykatën kushtetuese, të paktën vendimet e marra deri tani, duket e vështirë për të arritur shumica me 5 vota. Por gjithsesi, nëse argumentet janë bindëse, patjetër që mund të bëhet dhe shumica për të pranuar këtë kërkesë. Dhe për të bërë një lidhje me një tjetër detyrë tuaj në kas pranë KQZ-s, nëse gjithnjë marrim të mirë qen, pra po hipotetizojmë tani që gjykata kushtetuese vendos
që zgjedhjet e 2019-s ti quaj ilegjitime dhe të kërkoj ripërsëritjen e tyre, së pari sipas rregullave të reja të KQZ-s, ndoshta kjo shumë thjesht për t'ia rikthyer në vëmendje edhe shikuesve, si përgatiten, pra sa është afati kohor deri në vendimin që jep gjykata kushtetuese dhe nga ana tjetër, a ka ngërç në kushtet kur Kuvendi ka marrë vendim, ka votuar me 104 vota shkarkimin e presidentit dhe po ky i fundit është në proces të gjykatës kushtetuese për të vendosur zgjedhjet e ardhshme lokale nëse vendoset përsëriten? Atëherë, jemi në një situatë që është situatë atipike, kaotike për një republikë parlamentare demokratike dhe unë jam i des që gjithë kjo situatë ka ardhur si pasojë e mungesës gjykatës kushtetuese, e mungesës së pushtetit gjyqësor në tërësi që kur filloi reforma në drejtësi, e daljes së opozitës nga parlamenti, e zgjedhjeve në vetvete të zgjedhjeve 2019-s ku majoranca mori të gjitha bashkitë, pra është një situatë krejtësisht atipike dhe nuk është normale për një demokraci. Dhe pa tjetër që ne vëmë diskutim se çfarë mund të ndodhë në qofë se gjykata kushtetuese shkarkon presidentin, sepse pyetja e parë që bëhet është çfarë ndodhë në qofë se gjykata kushtetuese shkarkon presidentin përpara se të jetë mbledhur parlamenti i ri, sepse kush do e thras parlamentin e ri, kush do e thras kryeministrin që duhet krijojë qeverinë e re. Pra janë një sër elementësh që duhen diskutuar, pa tjetër është e rëndësishme dhe dekretimi i datës së zgjedhjeve lokale në qofë se ato konsiderohen, pra në qofë se ato do të rëzohen nga gjykata kushtetuese, por unë jam i ideja se gjykata kushtetuese në qofë se do arrinë një vendimarrje të tillë, do të zgjidhë dhe pasojat dhe mënyrën se si do të funksionoj, pra se si do të thriten zgjedhjet e ardhshme lokale në qofë se do të jemi këto kushte. Ndërkohë, në qofë se do rëzoj kërkesën, pa tjetër që është kompetence presidentit në atë moment, për të pranuar vendimin e gjykatës kushtetuese patjetër dhe për të caktuar një datë zgjedhjesh për ato bashki që janë pa kryetar. Datë zgjedhjesh që duhet caktohet në mesan pa mendum brenda 45 ditëve nga momenti që gjykata kushtetuese do të vendosë në lidhje me këtë rast. Pra janë shumë elemente që janë për të diskutuar. Është për të parë, por favori i kësaj here i gjithë konflikteve kushtetuese është që tashmë kemi gjykatë kushtetuese funksionale, pavarësisht se nuk është me numrin e saj maksimal që është ose numrin e saj normal të parashikuar kushtetut. Duhet të formojë një quorum 5 me 2 për çdo vendimarrje duhet ketë, pra për çdo vendimarrje që shoqërohet me pranim, pra që duhet pranohet kërkesa e palëve, duhet që të jenë së paku 5 vota pro pranimit të kërkesës. Po, qartë. Mirë po, ju me drejtë thatë që për shkak të këtij atipizmi të krijuar edhe këtij ngërçi në aspektin politik, gjithnjë ka një pikpyetje se kush do tjetë presidenti që do të mandatoj kryeministrin e ardhshëm për parlamentin e ri dhe për kabinetin e ri. Si pas kushtetutës, në momentin që nuk është presidentin në detyrë, kush e merë të drejtën? Kush e ushtron të drejtën deri në zgjedhjen e presidentit e ardhshëm, po themi? Është kryetari i parlamentit, po, kryetari i kuvendit. Është kryetari i kuvendit. Ndërsa, aktualisht, me të paktën si pas edhe asaj që farë në ndoqëm në kongresin e jashtë zakonshëm në kuadrë dhe të 30 vjetorit Partisë Socialiste, Zoti Ruçi, që mban detyrën e kryetarit të kuvendit, është tërhequr nga kryetari i parlamentit, por edhe nga politika, por edhe si deputet. E thellon edhe më shumë gërçin? Nuk besoj se është ai problemi në lidhje me mungesën e Zotit Ruçi, por problemi ka të bëjë me faktin që vetë kushtetuta parashikon që 60 ditë përpara përfundimit të mandatit, parlamenti nuk mund të mblidhet për të shfrytuar vendimmarrje, por mund të mblidhet vetëm në kushtet e gjendjes së zakonshme. Kjo nuk është gjendje e zakonshme, pra sërish ngjerrimi në një situatë të tillë që parlamenti nuk mund të mblidhet, presidenti konsiderohet i shkarkuar, do duhet të rritet kryeministri i ri për të mandatuar qeverinë e re, apo do duhet të caktohet me dekret data e zgjedhjeve për zgjedhjet lokale. Pra ka shumë panjohura që në varësi të vendimarrjes së gjykatës kushtetuese mund të sjellin një debat tjetër në lidhje me interpretimin e kushtetutës. Gjithsesi, unë jam i des që gjykata kushtetuese do të marrë gjithë kohën e mjaftueshme për të kohën e nevojshme për të shqyrtuar çështjen e shkarkimit të presidentit të Republikës
vetëm ditën e djeshme kuvendi ishte dërguar vendimin e tij për shkarkimin e presidentit të Republikës dhe tashmë që ka dhënë kushtetuese ka 3 muaj kohë për ta shqyrtuar këtë çështje. Dhe duhet kemi parasysh që gjykata kushtetuese për shkak dhe të mungesës të mos funksionimit të saj për një kohë të gjatë, ka edhe një sër çështje të tjera që presin për të gjykuar nga kjo gjykatë, që janë regjistruar shumë më parë se sa kjo kërkesë. Ndaj nuk besoj se do jetë një çështje e shpejtë për të diskutuar, kështu që duhet të presim. Pra, gjithsesi, ne themi që gjykata kushtetuese do të marrë kohën e nevojshme në dispozicion, nuk do të ketë një nxitim nga ana e kësaj të fundit. Nuk besoj se do të ketë dal pak nga ngërçi. Nuk besoj se do të ketë nxitim të paktën për çështjen e presidentit të Republikës. Këtu duhet bëjmë dije që tashmë dhe gjykata lartë po krijon atë quorumin ose më saktë janë bërë ka kandidime dhe kolegjia po vijon me procedurat për të bërë quorumin e nevojshëm që dhe gjykata lartë emëroi 3 qytetarë të saj në gjykatë kushtetuese dhe para pak ditësh gjykata lartë kishte bërë edhe njoftimet për kandidatura që do të vendosen nga gjykata lartë për gjykatë kushtetuese. Pra, unë besoj se deri në fillim shtatorit, gjykata kushtetuese mund të jetë plotësuar me 9 gjyqtarë, dhe kjo patjetër që i bën vendimarrjet dhe më të pranueshme në momentin që është me numrin e saj normal të gjyqtarëve. Dhe këtu kthehemi sërish në të njëjtën pikë pyetje, po themi. Nëse gjykata e lartë vendos të nxjerrë kandidatët për anëtarët e gjykatës kushtetuese për të plotësuar atë në 9 anëtarë, do të thotë që të drejtën e një përzgjedhje ka presidenti, më pas e ka parlamenti, apo jo? Jo, kjo është vetëm gjykatës lartë, që do të kemi parasysh gjykatës kushtetuese, 3 antarë emërohen nga presidenti, 3 nga parlamenti dhe 3 janë gjykatës lartë. Atëherë pra, është vetëm kompetencë e gjykatës. Është kompetencë e gjykatës lartë. Dhe si rjedhoj, e shmangim këtë moment tjetër, po ka shumë vakansë që mund të ketë për shkak të shkarkimit presidentit. Me gjitha të nuk është vetëm gjykata kushtetuese, apo gjykata e lartë, në të cilën ka dosje pa fund cilat presin të shqyrtohen. E njëta situatë përshka këtë vetingut, apo edhe reformës në drejtësi, në tërsin e saj, kanë edhe prokurori, apo gjykata të apelit, apo të rrethëve, dosje të mbarturat cilat presin të shqyrtohen. Së pari, për qytetarët, në atë qëfar ju ushtroni në profesionin tuaj si avokat, sa qëfar dëmi i shkakton kjo? Tashmë është një dëm që për mendimin tim është i pari parushëm, sidomos për ata qytetarë që kanë nevoj për zgjidhje emergjente në përmjet sistemit gjyqësorës, përse duhet kemi parasysh si në drejtë civile, si në drejtë administrative, po ashtu dhe në drejtën penale, ka një sërë çështjes që kanë vlerë vetëm qofse gjykohen shpejt dhe kodet parashikojnë afata të tilla. Por në momentin që gjykata e apelit, për shembull marrim rastin e gjykatës së apelit Tiranë, ka 9 gjyqtarë nga 33 që duhet kishte, është pothuajse e pamundur që të arrijnë afatet e parashikuara në kode. Po e njëjti problem është dhe me gjykatat e apeleve në rrethe, me gjykatat e shkallëve të para. Pra sot pothuajse zhvillohen gjyqe vetëm gjykim shkallë të parë. Në një gjykim shkallë të parë, pra aqkohsa nuk është vendimi formës prerë, nuk sjell asnjë aspekt pozitiv për ato qytetarë që janë gjyq fitues, sepse do duhet presin me vite të tëra që vendimi të bëhet i formës prerë gjykatës së apelit. Pra, është një situatë e tillë, perceptimi publikut për vendimin tim, pra aq sa ne kemi kontakte gjatë punës tonë, nuk ka pasur asnjë përmirësim deri tani sa i përket efekteve që ka dhënë reforma drejtësi. Patjetër që është shumë e rëndësishme që të gjithë ata prokurorët dhe gjyqtarët që konsiderohen të korruptuar, pa integritet ose jo profesionist, të largohen nga sistemi gjyqësor. Patjetër që kjo i shërben në të mirë sistemit gjyqësor, por pasojat të paktën që ka prodhuar deri tani vettingu nuk janë arritur që të mbulohen me gjyqtarë dhe prokurorë të ri. Dhe kjo patjetër që sjell zvarritje të pafundme të proceseve gjyqësore dhe sjell pamundësinë e një produkti të pritshëm nga qytetarët nga sistemi gjyqësor. Ndalemi pak tek SPAK, edhe pse ende jo plotësisht, po themi, nuk i ka të gjitha mjetet logjistike edhe për të qenë kompletuar si strukturë, nga ana tjetër ka një peshë dhe një rëndësi të veçantë dhe secili prej nesh presin kështu rezultate nga kjo strukturë e posaçme. Është duke hetuar apo ka si detyrë primare për të hetuar krime zgjedhore, ato cilat janë parashikuar edhe në kodin e ri zgjedhore dhe në reformën zgjedhore, ka një pretendim nga ana e opozitës për krimet elektorale, paralelisht
ka dosje të tjera shumë të rëndësishme. Nga ana tjetër, sa i përket krimeve, po themi vrasje apo të niveleve mafioze, po ashtu është spaka ai i cili interferon dhe bën kryen hetimet e tij, por ka edhe një proces, do duhet ndaleshim pak aq sa ju mund të na e shpjegoni, ka edhe një proces që po e ndjek në përmjet ligjit antimafia me Radio Televizionin Ora dhe Ora News, në fakt me presidentin e këtyre dy televizioneve, zotin Yllin Droqi. Së fund mi ditën e djeshme ka njoftuar me njëherë për mbyllje të hetimeve, dhe si rjedhoj e kalon gjukatës, së pari në aspektin legislativ, sa korekte është gjithë shfarë është vepruar? Atëherë, për da njësur nga SPAK, pa tjetër që është është premtuar shumë, ka pritshmëri të mëdha nga publiku për SPAK-un, pritshmëri të mëdha nga faktori ndërkombëtar, janë bekuar shpeshherë nga faktori ndërkombëtar, janë bekuar nga qeveria, sepse është konsideruar si arritje e qeverisë, faktikisht nuk është arritje e qeverisë për mendimin tim. Reforma në drejtësi është së pari një shtysë e madhe dhe një investim i faktori ndërkombëtar, dhe më pas e gjithë pranuar nga gjithë klasa politike. Pa tjetër që kur u krijua SPAK dhe GJKK-ja, që ndryshe ishë gjykata e krimeve të rënda, pritshmëritë e para ishin që të parët që do të hetoheshin do të ishin politikanët e korruptuar, politikanët për cilët ka akuza të bollshme gjatë gjithë këtyre viteve, por në fakt asë një dosje e tillë nuk ka rritur të përfundoj apo të merret në hetim. I vetmi rast është ish ministri brendshëm Semir Tahiri, që ai sot është i lirë, nuk dua ta paraqyjoj fare, ndoshta mund të jetë i pafajshëm, por mënyra se si rodhi procesi tregon që SPAK dështoi, fakti që jemi këto kushte. Po ashtu dosja e Dibrës. Dosja e Dibrës, nuk duhet harrojmë, është një nga pretendimet dhe pak në paraqitje materiale që ka dalë në publik, është një nga abuzimet më të mëdha me procesin zgjedhor. Janë burgjime të shumta, të cilat janë bërë publike, të cilat patjetër mund të jenë mos janë provë në vetvete, por janë indicie për prova, dhe çfarë vendosi SPAK-u? SPAK-u vendosi që mos ta mbante këtë dosje dhe ta çonte në prokurorinë që ka numrin më të vogël të prokurorëve në Shqipëri, që është prokuroria e Dibrës, dhe prokuroria e Dibrës sot që flasim nuk ka dhënë drejtësi në lidhje me këtë çështje. Kanë ngritur disa akuza qesharake, të cilat janë në pritje në gjykatë. Por imagjinoni tani për krimet tjera elektorale. SPAK, me ndryshimet e fundit në kodin penal, ka për kompetencë shitblerjen e votës, pra korrupsionin aktiv dhe pasiv, jo të gjitha krimet zgjedhore. Akuzat janë shumëta nga opozita, nga kandidatë të pavarur në lidhje me shitblerjen e votës, por thirrjet që ka bërë sidomos ambasadori i Shtetit të Bashkuara të Amerikës për ta hetuar shitblerjen e votës, por sot nuk ka asë një produkt, asë një njoftim. Në të njëtën gjë, si që veproj me dosjen, në të njëtën mënyrë, si që veproj me dosjen e Dibrës, ku vendosi mos kompetencën dhe nuk thriti për të marrë në pyetje asgjë nga ato persona që dollën në përgjim. Në të njëtën mënyrë, duket se po vepron tashmë dhe me krimin elektoral të kallëzuar apo të regjistruar kryesisht në lidhje me zgjedhjet e 25 prillit. Po të njëjtën gjë bëri edhe me listën e patronazhistëve, një problem shumë i madh i konsideruar i tillë jo vetëm nga opozita, por edhe nga OSB Odiri apo nga përfaqësues të tjerë ndërkombëtar, ku sërish vendosi mos kompetencën dhe dërgoi në prokurinë e rrethit gjyqësor Tiranë pa pyetur qoftë një herë të vetme drejtuesen e akshit në lidhje me këto materiale, nëse kishte DNI që të kenë dalë nga ky institucion si institucioni që menaxhon Albanian. Pra deri këtu duket që SPAK nuk ka dhënë një produkt pak në përpërshmërit që ka publiku. Pa tjetër që nuk është në funksionalitet plot, sepse sot që flasim e ndë BKH-ja nuk është funksionale, ka vedhëm dretus në saj dhe oficer të BKH-s, ata që janë rekrutuar janë trajnime sipër, por ama që ditërisht shojim hapa galopant në qështjen që ju cituat se i përket një media. Nuk duhet hynë themel në qështjes, nuk mund të gjykoj, sepse vetëm informacionet që kam lidi me këtë qështje janë informacionet nga media, pa tjetër që në qofë se ka vepër penale, SPAK-u të vjoj me punën, por problemi është që a jeshtë një proces që bazohet me ligjin anti-mafia, është një proces që ka për qëllim kryesor pastrimin e produkteve vepër penale ose pastrimin e parave që njëhet në gjuhën e përditshme,
Por ne shohim sot të gjithë jemi dëshmitarë se si Tirana ndërtohet me kulla 10 rakate. Ne dim shumë mirë çmimet që kanë të gjithë këto kulla që ndërtohen, kush janë personat që i blejnë të gjitha këto apartamente, zyra, kush investojnë, dhe nuk kemi parë asnjë proces që të hetojnë lidhje me burimin e gjitha këtyre kullave. Pra, pavarësisht dhe përgjimeve që kanë dalë nga dosje, siç është dosja e famshme e Ndragetës, SPAK nuk ka kryer asnjë veprim. Pra, kur është momenti për të hetuar një pronar të një mediaje që bën opozitë ndaj qeverisë, SPAK-u del dhe ngre flamurin që kryen hetime, madje shkon në fund procesit dhe kërkon dhe konfiskimin e të gjitha pasurive. Ndërkohë që për gjithë rastet e tjera që janë haptazi dukshme në lidhje me pastrimin e parave, nuk kemi parë asnjë njoftim nga SPAK-u. Këtu do ta lidhim dhe me OFL-n. OFL-ja ishte një legjitimitet, një proces që u trumbetua shumë nga ana e qeverisë, ishte një proces që u kryer çuditërisht me një akt normativ, edhe pse mund të kryej me ligj, dhe sot që flasim nuk ka asnjë produkt OFL-ja pasi funksionoi një vit. I vetmi produkt ishin disa automjete, a thua se krimi në Shqipëri ka prodhuar vetëm automjete me pasurinë e tij. Ndërkohë që, siç e citova më parë, të gjithë kullat që ngrihen në Tiranë apo në qytete të tjera janë pahetuar dhe nuk dihet as burimi i ndërtimit të tyre, por as burimi i gjithë atyre personave që blejnë pasuritë paluajtshme në Shqipëri dhe me çmime mbi 4000 euro metri katror. Bravo, faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit ju.